Reduktohen me 50% dokumentet që ju kërkuashin qytetarëve. Janë 24 shërbimet kombëtare të punësimit që sot ofrohen vetëm online, duke lejuar ndjeshëm kohën dhe pritjen e qytetarëve shqiptarë në zyrat e punës. Kështu deklaroi gjatë një interviste ministra e Financave dhe Ekonomisë Anila Deraj, e cila shtoi se në vijim të revolucionit digjital, qytetarët lehtësohen nga një masë e madhe dokumente që duhet të dorëzoni në sportelet e zyrave të punës. Si në të gjitha zyrat e tjera në të gjithë vendin, qytetarët mund të aplikojnë për regjistrimin si punëkërkues të papunë online nga shtëpia. Biznesi mund të shpallë vendet e lira të punës, si dhe të bëhet online kërkesa për vërtetimin si punëkërkues i papunë, aplikimet për kurse profesionale, pa që nevoja të paraqitjes të zyra e punës. Ka element të shtuar të revolucionit digital. Ka filluar vitin e kaluar dhe me një proces online në diskusione shumë të rëndësishme siç është Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve dhe Doganave, ku gati 90% e shërbimeve në vitin 2019 është aktualisht online dhe u zgjeruar për një gamë më të gjerë shërbimesh online në të gjithë institucionet dhe në institucionet e Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë dhe ministritë e tjera. Në 477 shërbime online të vitit 2020, më lejoni të theksoj që një pjesë shumë e rëndësishme është rishikimi i dokumentacionit. Janë 149 dokumenta të këtyre 477 shërbimeve, të cilat nuk do të merren më nga qytetari. Dhe kjo është pjesa e upgrade-uar e një procesi revolucionar kur vjen puna tek shërbimi. Dhe ne njoftohet se është duke u futur një sistem i ri, ku të gjithë zyrat e punës do të jenë online dhe do të monitorohen jo vetëm ofertat dhe kërkesat midis punëdhënësve dhe punëkërkuesve në rajon, por edhe në rajonet ngjitur me njëri tjetrin, sepse mundet që nga një qytet i afërt të merret një punëkërkues, duke i siguruar atij dhe transportin.